pasojë e humbjes së sfidës, Andueli, Big Basa, Ylli dhe Andrea merrni sendet personale dhe shkoni menjëherë tek shtëpia e Fakirit. Qa menon Andrea, u ndi xheloze bashkëshortja jote për atë gjest që e ke bu me Linaren, për shembull? Ylli është djalë që nuk njeh kufi, a din. Po, veç mikrofonin. S'më plas. Dhunë fizike, jo, ose prekje fizike. Nuk e duroj dot, më neverit ai lloj njeriu. Mua, këtë familjen, mua mos ma përmend fare. Vetëm thjesht du ta di, a i kanë qarta limitet, se deri ku shkojnë. Mikrofonin merre edhe njëherë. Çka the edhe njëherë? Çka the? Jo, çka the? Edhe njëherë thuje çka the. Thuje çka the. Thuje çka the. Ma ka dasht me më sha me familje, a me nënë, me çka të që t'jetë, unë nuk e di. Po, pse e përmend familjen? Familja jeme këtu. Njeri me mendime të liga. Ta dhifsha! Jo. Jo. E ka thonë, edhe ato tjetër nuk unë të e vazhdu, po kanë ndërpre. Njoni ma negativ se tjetri, a kupton, o Andrea? Buqe, merr naj vesh atje, ej, merr le veshin njonin atje. Njonin vesh. Qysh thirre? Hajt, hajt, thash, shko, thash, se i bu, thash, si buqe e lodit. Buqe, buqe, jo kuçke. Jo kuçke, buqe. Qoftë se lejohet, dal që këtu edhe vazhdoj si di unë. Kuçk po t'rasun. Buqe. Unë nuk e quj ofendim për deri sa ai mund thot servil. Mos rri me kuçkën aty, pa hajde. Shko, shko atje, buqe. Dy servilat ishin bashkë atje, negativa. Ore, a din që atë po thon pra, a thon Thuje, a e ndjen me Nëse thon? ti e pranon, A e ndjen nëse me ti thon? po jo, A e unë se ndjen me ndi, thon? unë nuk e kam karakter me ndjen thënë, me shok. thon? Ti mos e përmend me më qa mua një aty, e kupton? Më gjejnë ata të shtëpisë me më thënë mu buqe ai. Po të them, mos më çon atë limit sa mos më interesoj loja, plako. S'më interesoj. Mu atë llaf mos e Po thuj s'më më. interesoj, a je në lojë. Sa bukur është edhe kjo dhoma njëshit, robes. Tjetër nivel. Vinë çdo lloj jetë, kësa twerk aty, si ato balerinat serbe ose moldave. Ki kujdes mos përdor asnjë emnave këtu. Si ka qenë ajo kohë të Enver Hoxhës o Andrea? Vdekje servilit, live po, si ka qenë? Tendencioze. Këto gocat që kemi neve këtu, do më thonë ti e di që kam familje, Andrea, që i cilëso si serbe ose moldave, po. Që vinë me kërcu aty që thute. Ja, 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 ja. Për qa e kishte? Është i ligë, është i ligë, është i ligë. Për qa e kishte? Të infektoj ai, plako. Kush ta thot për të mirë? Është negativ një servil. Inatin e vet që ka me ne, nuk ka këll që ta shprej, edhe çfarë bën? Influencon atë duke thënë që Po, që po ju ai kalon. po ju ka e, Ashtu ik truni, ju ka dal fytyra. Loja që ke zgjedh me bo është loja një servili, një lojë negativiteti, një lojë Ti skufe. as që ja ke idenë e lojës time. A që ja kam idenë se Dy, nuk tre shefem, herë. unë nuk shefem Dy, as tre Andreas, herë nuk keni shefem as Big ra. Moms, Ti, as a, ti më shefem ti mas mas Albes, o vlla. Andreas, Andreas më Ti më shifesh mas Albes, imagjino, E ka ke pos kamerë, unë e bërit me kamerë. analizën, e ke aq të dobët, Dobët ti po ti Sa e ke që- të shnosht analizën ti. Strateg më i mirë se sa ju të dy jam. Jo, po. Edhe po ja them. Ti shkon e fol birave, nuk ke këllçe marrë me ta thonë gjë në fytyrë, Unë atë ta që kom- mendon. unë ju ja kom Ndryshe thonë- ndjen e ndryshe thua, a e kupton? Unë ja kom Prandaj thonë nuk je fytyrë, lojtar i ja kom vërtet. unë Kur i s'ke them thënë mua asnjë llaf të për pa. gjitha. Sa ke ardhur, ajo që të ka dalë jashtë kontrollit ty personalisht ka qenë ajo vajza, jeni bo ushtar të asaj. Këtu brenda, ti nuk ke kurajo, vlla, të flasësh me asnjë, dhe ose s'ke këllqe, të vesh të bësh një muhabet, apo të bësh një diçka, apo të bravo. thuash një të vërtet dikujt në sy. Ka arrit puna deri në një pikë që nëse miza fluturon edhe i bën zhurmë të veshi, është e ka me mu. Vete e flet në përcepa. Atë ke bërë ti. Atë bëri Albi duke fol në përcepa, Edhe iku. iku vlla. Illi! A, do të na e thuash pëlqimin për kë? Jo, Luana, le se u bëm nami. Jo, vllai, po kom nis me dyshu që ju dy jeni bashkë.